Një ditë më parë është zhvilluar seanca plenare e radhës. Njëherësh, opozita ka protestuar përpara Kuvendit të Shqipërisë. Ndonëse për qeverinë, situata është normale, për Partinë Demokratike dhe aleatët, kriza politike po shkon drejt thellimit. Antari i forcës opozitare më të madhe në vend dhe njëherësh ish deputeti demokrat Igli Cara deklaron për mikrofonin ton se ky parlament e ka humbur prej kohësh legjitimitetin e tij. Duhet parë në dy aspekte, në aspektin ligjor, teknik dhe në atë moral. Së pari, me që ne si ish deputeti referohemi gjithmonë kushtetutës, atëherë duhet të them që në kushtetut në 64 thot eksaktësisht që parlamenti shqiptar përbëhet nga 140 deputet, të dalë tonë në zonat zjedhore, në listë shumë remërore të partive e tjere tjere. Atëherë, duke referuar pikër saj që ka 120 deputet, de facto, sot, që ne plasim, apo edhe të enjten, parlamenti shqiptar ka një numër të reduktuar, që mund tjetë 8-10-90, pak rëndësika, por që nuk përmban 120 deputet, që do të thotë që ajo seancë parlamentare, që socialistët apo dikush tjetër mund të quaj legjitim, nuk përmban 120 deputet, por përmban një numër të reduktuar, dhe aq më tepër dhe komisionet parlamentare sot nuk funksionojnë. Pra është një parlament i cunguar, parlament jo real, parlament i cili nuk ka debatin brenda, parlament i cili nuk ka mendimi, nuk ka as alternative dhe nuk ka asgjë. Pra, vetëm duke u nisur kësaj pike të kushtetutës 1964 dhe faktit se si po vepron sot dhe rreth 2-3 javë parlamenti, do të thotë që ky parlament është ilegjitim nga pikpamja teknike. Nëse do t'i kthehemi pikpamjes morale, ky parlament ka rënë në momentin që pikërisht mediat nxorrën në pa me argumenta, me përgjime de facto shqiptarën e votës në vitin 2017, gjë e cila de facto ka ndodhur edhe në vitet e kaluara. Por duke referuar me që të rrim brenda pyetjes vitin 2017, tani më është e faktuar që jo në qytetet e tjera, por pikërisht në qytetin e Durrësit, Ndako dhe Rama, kanë bërë shitblerje të votave, do të thotë që kanë bërë dhe deformim të rezultatit, jo vetëm në Durrës, por edhe kudo në Shqipëri. Që do të thotë? Që do të thotë që ky parlament, i cili ka dalë si rezultat i shitblerjes votave, pra deformimi të vullnetit qytetarëve, ka një deformim të parlamentit, ka dhe një deformim edhe pse jo, të vetë qeverisë. Që do të thotë që ky qeveri është ilegjitime, sepse ka dalë nga një parlament ilegjitim, ku numri i deputetëve nuk mund të ishte si çdoli në shumicë për Partinë Socialiste dhe aleatët e saj. Pikërisht, pra, në qoftë se do ndajmë si në planin teknik, ku unë ju referova nenit për katës kushtetutës, dhe planit moral, ky parlament, në mendimin tim, është ilegjitim. Mungesa e djathtëve në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak për zotin Cara është domethënse. Por nga ana tjetër, edhe nëse demokratët do të ishin të pranishëm, kjo nuk do të ndikonte në rezultatin e votimeve të projektligjeve të paraqitura nga institucioni i qeverisjes vendore. Mbanngjush Dako ka 12 vjet që është kryetari i bashkisë Durrësit apo. Në disa vite shpesh paketën bllokuese e kanë pasur edhe të djathtët. Dhe megjithëse ato që kujtojnë momentet kur Partia Demokratike ka qenë pushtet, bllokimin që shpesher ne i bërnim buxhetit për arsye të qëndësishme, nuk është se sollën rezultat, sepse çfarë ndodhte për të mirën e qytetarëve shpesher duhet pranuar që kemi pasur edhe tërheqje, sepse mos të duket që ne bllokonim shërbimet ndaj qytetarëve të Durrësit, pikërisht sepse kryetari ishte socialist apo dhe trupa e Këshillit Bashkiak kishte shumicë të djathtë. Por edhe vitet e fundit ka treguar që pavarësisht luftës ose debatit shumë produktiv që kanë bërë antarët e Këshillit Bashkiak Durrësit, që duhet t'i falenderoj, përsëri nuk ka pasur ndonjë rezultat, sepse Dako vitet e fundit në mas 2015-s ka pasur edhe paketën që kontrollonte edhe numrin e votuesve në të Këshillit Bashkiak, kishte edhe numrin e votave. Gjë e cila bënte që shpeshherë debatet dhe argumentat të opozitës të parlamentit të Durrësit, të Këshillit Bashkiak, të binin poshtë me forcën e kartonave. Gjë e cila ka bërë që në këto 4 vite, pikërisht në sajt të këtij numri, duke Dako kishte një pushtet absolut duke kontrolluar si qeverisjen, si antarët e Këshillit Bashkiak, ka bërë që në Durrës sot të kemi dëmet të pariparushme. Vajte apo jo, mendoj që në mendimin tim mund të quhet dhe i drejtë, duke referuar pikërisht kësaj që thash, që përderisa nuk kemi pasur kurrë mundësi që të frenojmë në këto vitet e fundit, në 4 vitet e fundit, buxhetin e bashkisë së Durrësit,
nuk është se do të përbënte realisht ndonjë ngjarje të re. Pra, buxhetit do të miratohet gjithsesi me votat e Vendgjyqës Dagës. Duke konfirmuar vimësinë e protestave të opozitës, zoti Cara ka deklaruar se do të jetë i pranishëm në çdo tubim, jo vetëm si antar i Partisë Demokratike, por edhe si qytetar. Si antar po dhe si qytetar kam qenë kam marr pjesë në çdo protestë të opozitës, sepse besoj që protestat e opozitës nuk shprehin thjesht qetësimin e Partisë Demokratike, por në atë protestë besoj që janë të gjithë ato qytetarë që kanë diçka për të shprehur, një revolt kundër kësaj qeverie, dhe besoj që arsyeja ka aq shumë saqë mund të them që kjo qeveri i ka dhënë këtij populli arsye të pafundme për të dalë në protestë. Mendoj që kjo është qeverisja më e keqe flas pas viteve 90 në mënyrë absolute për dëmet. Biles mund të them që disa dëme të kësaj qeverie apo dhe të qeverisës vendore të zotit Daku janë dhe dëmë mendoj të pariparueshme, si që është dhe rasti i fundit i ndërtimit të Velierës, kur e kanë thënë dhe të tjera që ky investim ishte një investim i gabuar, si 6 milion euro, kishte mundësi që të shpenzoheshin në shërbime të tjera, akoma më të blefshme për qytetin e Durrësit, dhe jo më larg, po të themi vetëm për ndjekjen e mbeturinë në qytetin e Durrësit, apo pse jo, për shërbim dhe më të mirë ndaj fëmijëve në përshkolla. Si kur këto 6 milion euro të ullin, të investoheshin pikërisht në këto dy fusha, do ishte një shërbim i mirë ndaj qytetarëve. Kuptohet që i shërbeu më shumë pikërisht interesit personal të zotit Dagu. Megjithatë, kjo është një tjetër argument. Për të ndenjur tek pyetja, mendoj që do të jem në çdo protestë të opozitës, por tash ka shumë arsye për të qenë në protestë. Në këndvështrimin e demokratit dursak, qëndrimi ndërkombëtarëve është i mirë kuptueshëm, pasi janë gjendur përballë një vendimi ekstrem dhe të paprecedent. Por nga ana tjetër, kjo ka qenë një lëvizje e imponuar si pasojë e realitetit politik shqiptar. Në fakt un i mirë kuptoj ndërkombëtarët. Do të thoya që edhe mund mos i interpretoj deklaratat e tyre, por gjithatë një diçka mund të them. Ndërkombëtarët kanë shumë të drejtë kur thënë që parlamenti është vendi i debatit, vendi kur shprehen alternativat, kur vendi kur debatohet në vjet një majorancë dhe një opozite, absolutisht kanë të drejtë. Kanë të drejtë kur thënë që precedenti nuk është një precedent normal, sepse të dalësh dhe të djegësh mandatet e deputetit është një vendim ekstrem, vendim shumë i fort, por duhet të jenë realist dhe të thënë dhe faktin tjetër që ky vendim ekstrem erdhi pas fakte të rëndice të shitblerjes votës, deformimit votës, që jo dhe një të keqeverisje dhe si thuash të një vendimit të opozitës, një vendim një imponuar nga ajo që ka bërë kjo qeveri në këto 6 vite dhe që ka pritë të bëjë për më tej. Nuk mund, mendoj që opozita nuk mund të vazhdojnë të ishte garnitur e kësaj qeverie dhe të mjaftohen thjesht me një fjalë në parlament, sepse një fjalë nuk mjafton, një gest politik ishte një gest i fortë. Unë e kuptoj, por siç i mirë kuptoj, do të mirë kuptojnë ndërkombëtarët, duhet ta mirë kuptojnë opozitën pikërisht në elementin që ky ishte një lëvizje e imponuar, një vendim shumë i vështirë i kryesisë Partisë Demokratike, i grupit parlamentar, i Këshillit Kombëtar për lënien e mandatesh. Se tash e pranojmë faktin që parlamenti është pikërisht vendi i debatit, por kur nuk ka hapësira më të tëshme, atëherë ndoshta është më mirë mos jesh garnitur dhe të presësh kur të ketë një realitet të ri politik në Shqipëri. Zoti Cara thekson se kjo qeveri është larg interesave të qytetarëve, ku nuk përjashtohen as ata dursak. Një nga treguesit më domethënës është largimi masiv i shqiptarëve nga vendi. Durrësi ka një zgjim, kam paktën në këndvështrimin tim ka një opinion të përgjithshëm që kjo qeveri është larg intereseve të qytetarëve dhe këtë e ndjej dhe këtë nuk e them thjesht si tani Partisë Demokratike, por kjo është e ndjeshme dhe boll të shoh dhe shifrat e Instatit që janë përfaqësuar të qeverisë janë shifra alarmante. Qyteti Durrësit mund të them që pa hyrë në, sepse kjo intervistë nuk lejon që të dalte në numra konkret apo në shifrat të ekonomisë së qytetit Durrësit, por ama diçka duhet të thënë. Në Durrësi po pson mjekësot, ndoshta më i madh se i vitit 90, rinia shqiptare po ikën dhe kjo mjafton për të thënë
që kjo qeverisje duhet ikë. Ndonë se nuk mungojnë alternativat e Partisë Demokratike për t'i ofruar shqiptarve, në prag të fushatës elektorale, në këndvështrimin e Zotit Cara, betejë për të cilën po lufton opozita, është ajo për votën e lirë dhe të ndershme. Luftën në këtë moment ne kemi pikë së pari për të fituar një betejë tjetër, për të qenë të ndershëm njëri tjetrin. Ku të them që për të qenë të ndershëm njëri tjetrin, pra të ketë një luftë politike, një debat politik, në kudo, të ndeshme një tjetër. Pra, kur demokratë dhe socialistë të shkojnë votimit gjitha, të ketë një garë të ndeshme. Në qëse do të fitojmë këtë garë, pra, në qëse ne do të fitojmë pikërisht këtë element të fort demokracisë, që është vota të ndeshme, vota e lirë, vota pa presione, vota pa blerë. Atëherë, ne, pastaj duhet me ndojmë pikërisht dhe alternativën tonë, pse qytetarët Durrësit duhet të votojmë Partinë Demokratike. Votimi i Partisë Demokratike në këtë moment është në plan të dytë, sepse përdisa nuk ka një votim real, nuk mund të themi që të japim qytetarëve dhe alternativa. Alternativat janë tashmë, nuk është se nuk janë, por mbi gjitha ne kemi një betejë tjetër. Fitojmë betejën me votën e manipuluar, votën e vjedhur, votën që e cila nuk shpreh vullnetin e qytetarëve. Ish deputeti që ka përfaqësuar Durrësin për disa vite në parlament, shpreh betimin se kjo betejë do të fitohet nga opozita pasi ngrihet mbi një kaos të drejtë. Unë kam besim sepse kjo kauzat e drejta gjithmonë fitohen. Të kjo është një kauzë e drejtë. Tash, kjo nuk bëhet fjalë për Partinë Demokratike. Partia Demokratike, të besoj unë, ka mëkatet e veta në këto 28 vite, unë i kam thënë dhe më parë, kemi goxha mëkatet në qeverisën tonë, por ama kurse si, nuk kemi arritur në këtë derexhe, ose në këtë dhe manipulim. Unë nuk kam, edhe këte mund të them, pandoj një keqare të madhe. Kuptohet që sistemi të cilëm zgjodhëm pas 90-të ishte një demokraci e cila bazohej në votime të ndershme, kur duhet të thënë që pas 90-të kishim idealistë të majtë apo të djathtë, kishim luftë politike, por ama nuk kishim armiqë. Po edhe mbi të gjitha, unë nuk e shoh mëkat të madh që u përmbys bota që kur fiton Partia Socialiste, siç kemi pranuar se kam 90-të që jam në PD, nuk e kam parë si mëkat fitoren e PS-s. Më ka ardhur shumë keq, kam dashur që gjithmonë Partia Demokratike të jetë pushtet, por nuk është mëkat. Mëkat është kur pushteti nuk e mbajnë socialistët, po e mbajnë pikërisht ata të cilët me plot gojën mund të quajë kriminal politik, sepse ata që vjedhin votën, dhe ata të cilët nuk i shërbejnë as vetë socialistëve, as qytetarëve, jo më demokratëve. Pra, me keqardhë shoh që në Durrës nuk qeveris Partia Socialiste. Qeveris Dako me një band. Kjo është tani e dukshme dhe pamërsisht se njerëzit kanë frikë ta shprehin zë të lartë, por ama brenda vetës, në konsciencën e tyre ato janë fare të qartë. Në këtë moment, Daku qeveris me një band, nuk qeveris me Partinë Socialiste. Referuar statusit që Zoti Cara ka postuar në rrjetin social Facebook në lidhje me vizitën e ministrit të brendshëm Sander Leshi në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, antar i Partisë Demokratike nënvizon se ky është një veprim sfidues kundrejt zëdhënësve të së ardhmes. Ky status u postua në një moment ku më erdhi nga studentët e UAMD-s, më erdhi një video nga vizita e Zotit Lesh. Është normal në fakt që ministra apo figura publike të vizitojnë Universitetin e Durrësit dhe deri në këtë moment qoftë të shoqërohet edhe me badikuart, por më bëri shumë përshtypje, një vetëm numër i lartë, një sallë gjysmë bosh, por mbi të gjitha më bëri përshtypje kontroll veçantë. Më duk pak ofenduese që të vish në një ambient të edukimit, një ambient ku presupozohet që është e ardhmja e Shqipërisë, dhe aq më tepër dhe pedagog, pian intelektual të shkohet dhe të kontrollon dhe çantat. Pikërisht në këtë aspekt më bërë edhe një status, pikërisht duke referuar frikës së madhe që ka qeveri. Duhet të kesh bërë mëkatet më dha që të kesh frikë kaq shumë. Ndërkohë, opozita ka deklaruar se do të intensifikojë protestat në mbar vendit.